Metodat profetike në përmisimin e gabimeve të njerëzve Nga Muhammed Salli El Munejid 37. Të bërit e gabimtarit që të kuptoj se arsuetimi ti fals nuk është i prenueshme Disa njërez që bëjnë gabime përpiqen të ofrojnë arsuetime të ndryshme, të paprenueshme, posa qërrisht kur janë zënë në flagrantës Me të vërtet disa për tyre duken si kur belbëzojnë, kur fillojnë të japin arsuetime të tyre të reme po se qërrisht ata që nuk janë të aftë kur gënjën, sepse në esencë kanë zemër të mirë. Si duhet të veproj edukatori kur gjendet një tjil, një që që në, bitë, kur në një situatë të tilë, me ndonjë gabimtarë. Në gjarja vijuese nga tregon që ndrimin është këlqyër të dërguarit të Allahut pa që qofën bitë, kur është balafeshuar në një situatë të tilë me një shok të vetin. Kjo ndodhi, pa po ashtu nga tregon se edukatori duhet ta kontrolloj vëzhgoj vazhdimisht gabimtarin derisa ai të heqë dorë nga qëndrimi i gabuar. Ka thënë Hevat i bën Xhubejri, Allahu qoftë i kënaqur me të. Ne fushua me të dërguarin e Allahut paqja qoftë mbi të. Në vendin e quajtur Mer e Dharm, afër Mekës. Unë dola nga tenda ime dhe pash disa gra duke folur me styre. Mua më pëlqyen ato. Prandaj u ktheva, nxorra strajcën dhe mora një palë rroba më të mirat i vesha dhe shkova e ula me to. I dërguar i Allahu dhe pa që Allahu që ofshin të doli dhe tha, o e Abdullah, do më thëmë, po i qërtonte për ulin e ti me gratë huaja. Kur e pashtë të dërguarin e Allahu të pa që e qovën bitë, o friksova dhe fillova të bilbezoj duku përpjekur të arsjetohesha. Unë thash, o, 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 o më, më, ka humbur, më ka humbur dhe veja dhe jam duke kërkuar, kërkuar litar që ta lidha të. Do me thënë, sa ju një justifikim falç që të arsuetoj për atë që kishtë bërë. A ju largua dhe unë ndoj që atë. A i e hodhi pelerinë në mbi mua dhe shkoj mes disa drujnve arak. Më duke si ku po shopë bardhësinë e shpinës e timi disë gjelbërimit të drujnve arak. A i kreu në vojën fiziologike, mori abdes dhe u këthuje drejt meje me ujnë që i pikonte nga mjen krajti dhe tha. O e bu Abdullah, që bëm e deven të ndetë humburë? Pas të në vazhdua më thtimin dhe kur do që të takoshim gjatë u thtimit, a i do të më thoshte, e, Selam Aleikum, e bu Abdullah, e, që bëm me dhe vend të të humbur. Kur unë kuptova këtë, shpitova për në Medine. Por u shmangesh e gjamisa dhe të bimeve kur ishte i pranishëm i dërguar i Allah, të lafderimi dhe paqja Allah që ofshin bita. Kur kjo vazhdoj një kohë të gjatë, unë provova të shkoje në gjami, kur nuk ishte askush për rreth. Unë shkova në xhami dhe fillova të falesha, por i dërguari i Allahut doli nga njëra prej dhomave të tij dhe filloi të falte dy rekate të shkurtra. Unë e zgjata namazin tim duke shpresuar se ai do të shkonte dhe do të më linte të qetë. Ai tha: "Zgjata sa të duash, o Ebu Abdullah, sepse unë nuk do të iki derisa të përfundosh." Tash me vete pasha Allahun, do t'i kërkoj falje të dërguarit të Allahut edhe ta, ta gëzoj atë. Kur e përfundova namazin ai tha: Esselam alejkum, o ebu Abdullah. Ha, që bë me dhe vend të ndë të humbur? Pasha të që të ka dërguar me të dë vërtet, ajo dhe dhe as njëherë nuk ka humbur, që prej kohës kur jam bërë musliman. A i tha, Allah të pas në më shirë në dajteje. Tri kjerë e tha, e pas nuk e ka përmondur më kurë. Kjo është një mësimi shkëllqyër për ushtrimin edhe përdorimin e strategjive të menqure që të arrijë rezultatin e dëshiruar. Nga kytë regim, gjithashtu mund të mësojmë pikat vijuese. Një person që ka bërë një mëkat mund të të për shkak të respektit që ka ndaj u dhejsit, kura i e kapatë. Mënyra se si edukatori e shikon dhe e merë në pyetje personin, edhepse mund t'i që shumë shkurt, do të ketë ndikim të madhë të kaj mos diskutimi i arsyes së rreme në kohën kur e dëgjon atë, edhe pse është qartazi artificiale dhe shmange nga personi do të mjaftoj që ai të kuptoj që justifikimit i nuk është i pranueshëm. Kjo gjë do të motivoj që të pendohet edhe të kërkoj falje, dhe kjo kuptohet nga fjala e hadithit, ai u largua. Edukatori më i mirë një është a i që e bëm personin që ka gabuar të ndjetë shumë i turpëruar nga i, sa që a i provon të fshijet prej ti, por në të njëtën një kohë, nevoja e ti për të e bën atë që të dëshiroj të afrohet të ka e pas ta edukatori e bën për vete gabimtarin. Ndryshimi që ndrimit ndaj më katarit është bazuar në këtë rast, në paracitjen, pranimin dhe këthimin e ti nga gjeje që kishë bërë. Nëse edukatori ose u thejsi, ka autoritet të lartë të shokët e ti, nëse kritikon njërim për tyre ose i thot ati se ka gabuar, Kjo do të këtë efekt të ka i. U dheqë si duhet të i kushtoj vëmëndje interesave të të tjerve kur qërton njëri nga shokët e ti, me qëlim që të gjithë mund të përfitoj nga kjo. Si do qoftë, kjo nuk do thotë sa i duhet të i njëroj qdo efekt negativ të personi i caktuar. Efektet e kësaj mund të menjanohen në shumë njëre, si për shumëllë kur qërtimi kabimtarit bët nga pala e tretë si që bëri mugjireja kur kërkojnë nga Omeri që të bëjë ndërmjetës e në të një të nko, së qarojë situatët dhe pozita e lartë e ti që të pasohet dhe mendimi i mirë për të nga natyri që ndjekin. 38. Të kushtuarit i të vëmëndi, gjërave të pandara nga natyra njërzore. Një shëmbull i tjilë është gjelozia e grave, po sa qërisht në rastin e shemrave, ortakeve, disa për të cilave mund të bëjnë gabime. Nëse këto gabime do të bësh nga kushdo tjetër në kohë normale, në kushte normale, do të trajtoheshin shumë ndryshe. I dërguari Allahut lavdërimi dhe paqja e Allahut qofsh mbi të, e kishte zakon ti kushtonte vëmendje të, kushton të, të posaçme çështjes së xhelozisë së grave të tij dhe gabimet që janë bërë prej tyre si rezultati i kësaj. Durimi drejtësia dhe pa anshmëria me të cilin ka reaguar në këto qështje janë të qarta. Një shembul i kësa është trasmetimi shënuar nga buariu, Allah e më shiroft, në sahihun e ti nga e nesi, Allah e qofti kënaqë me të i cili ka thënë. I dërguar i Allah e të pa që e qofë mbi të, ishte me një nga gratë e ti, kur tjetra nga nëna të besimtarve, i dërgoja ti një end të madhe plot më ushim. Në gruaj e në dhomë nëse cilës ishte i dërguar i Allahut, e gostiti dorë në shërbëtorës dhe e në ra dhe u thye në dysh. I dërguari Allahut, lavdërimi dhe paqja e Allahut qofshin mbi të, i mblodhi copat dhe i bashkoi. Pastaj i mblodhi tërë ushqimin që kishte në dhe tha: "U bë xheloze nëna në juaj." Pastaj ai ja luti shërbëtoren të priste derisa i u dha një enë gruas dhomë në dhomën e së cilës ishte dhe ai ja dërgoi enën e pa thyer gruas e në cilës ishte thyër dhe mbajti anën e thyër në dhomën e saj që e theu. Si pas trasmetimit të shënuar nga nësa i ju, unë selmeja, Allah që ofti kënaj që me të i soli pa kushim të tërguarit të Allah dhe pa që Allah që ofshim bitë, dhe shokve të ti në një end të saj, ndërsa ishja, erdi më bështjel me roba duke mbajtur në dorë një gurë, të cilin e hodhi dhe the uenën. I dërguari Allahut, pa që i Allahut, paqja qof mbi të, i bashkoi dy gjysmë të saj dhe tha: "Hani, u bë xheloze në nënën juaj." Dy herë, dhe pastaj e mori enën e Aishës dhe ia dërgoi uma selmes dhe ia dha Aishës enën e Umës Selmës. Sipas transmetimit të, të shënuar nga Darimi, prej Anesit Allahu qoftë i kënaqur me të, ky i fundit ka thënë: "Njëra nga gratë të dërguarit të Allahut, paqja qof mbi të, Idërgoj ati një en të cilin e kishte pak therid, gjell me buk të lagur qull, kur ishte në shtëpinë e njërës pre grave të tjera të ti, e cila e goditi enën dhe e theu. Idërgoj rria laut, filloj të mllith të theridin dhe të akthente prapa në enën duke thënë. Hani, në në juaj u bë gjeloze. Gjelozia grave është një pjesë qenësore dhe pandashme në e pandash me natyres e tyre, e cila mund të shkaktoj që ato të bëjnë gjirat të këshia dhe t'i pengoj ato nga të parit pasojave të veprave të tyre. është thënë se kur grua jeshtë gjeloze, ajo nuk mund të sho fundin e luginës duke që në maj të saj. Përfundimi Pas kësaj shëtitje në kopshtin e sunetit aromatike dhe pas ullumtimit të mënyrave që ka përdorur i dërguar i allaut pa që i qovë mbi të, gjatë ndërve primit me gabimet e njerëzve, ne duhet të nëzjerim si përfundim pikat vijuese. Përmisimi i gabimeve është i detyrueshëm dhe shumë i rëndësishëm. Përmisimi është pjesë e këshilimit të sinqert në fe dhe ndalimit nga i keshja, por duhet pasur parasysh se islami nuk është vetëm ndalim nga i keshja, por edhe urdhrim për të mirën. Edukimi dhe arsimimi nuk janë thjesht vetë të mpërmisimi gabimeve, ato gjithashtu përfshin mësimin edhe shfaqin e parimit themelor fetar dhe regullat e shëriatit si dhe përdorimin e mënyreve të ndryshme që t'i vendosim këto koncepte me vendosëmëri në zemrat edhe mëndit e njerëzve, për shumull duke i nëzitur ata, duke të reguar ndodhi, duke diskutuar incidentet e të tjerë. Nga kjo është e qartë se disa prinder, mësuesa dhe edukatorë, dështojnë kur i kufizojnë për pjekit e tyre vetëm në adresimin e gabimeve, pa i kushtuar vëmëndit të plotë mësimit të bazave ose marjes me gabimet para se ato të ndodhin, duke u rënjosur kështu në mëndje ato gjerët të cilat do t'i mbrojnë njerëzit në radhë të parë nga bërja gabimeve, ose se baku do t'i zvogloj efektet e tyre është të qartë nga incidentet dhe ndodhite e përmondura më lartë se i dërguari Allahut të lavdërimi dhe pashja Allahut që fshim bitë, përdor të qasje dhe metodat të ndryshme të ndërveprimit me gabimet, për ërsyje se kushtet, rëthanet dhe personalitetet ndryshojnë. Kush e kupton këtë dhe dëshiron të ndjek, duhet të krahasoj situatën e ti me këto shembuj, për të gjetur ato që i afrohet më shumë, në mënyrë që të mund të përcaktoj qasjen më të përshtachme që do të përdorë ne e lusim Allahun, i lartësuar dhe i madhëruar që ofta i, që të nga dhe të nga mbroj nga i keqe e vete son, që të nga bëj hapës të së mirës edhe mbyllës të së keqes, të nga udhëzoj ne dhe të tjerit për mes nesh, sepse a i është të gjuhe si me jafërt, a i cili u përgjigjet lutjeve, a i është me i miri i mbështetësve, me i miri i ndimtarve dhe a i është të dhëzuesi për në rrugën e drejtë. Allah e bekof të dërguari në analfabet dhe tër familjen edhe shokët e ti. Lëvdërimi i qoftë Allahut, Zotit të botëve.